Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi, GmbH në Grand 19 në 6004 Lucen dhe japëm sim online në matematik. E kemë ditën e martë, 13 prill. Dhe po, supozojmë apo? Ne kemë këtë shembull. Ne sot e kemë shpenzime prej 400. Ja? Dhe pas disa vitesh shpenzimet tona zbresin në 200. Ndërkohë, çdo vit zbritja, është 7%, minus 7% me tjera fjalë, minus 7 pjesëtu për 100. Nëse kemi këtu 400, ne duhet me largu minus 7 nga 100 multiplikuar me 400. Me tjera fjalë 7% nga 400. Dhe kjo është 400 minus 0.07 herë 400 apo thjesht 1 minus. Edhe kjo është një mundësia me një playlist vetëm me përqindje, si punohet me përqindje. Playlist kalkulime me përqindje. Edhe që nuk dalin atë më shumë se 3-4 video, për a shumë, kam pa shumë se gabojnë në lidhje me kalkulimin me përqindje. Edhe kjo është 0.93 multiplikuar me 400. E pra, kjo është ekuacioni jonë. Në hapin e parë, pjestojmë të dyja unë me 400 dhe kjo rezulton në 200 pjestu për 400, kjo është 2 pjestu për 4, apo 1 pjestu për 2, apo thjesht 0.5. E tjera fjallë, pytja është kjo, nëse na zbrit qarkullimi, apo nëse zbritin shpenzimet tona, gjdo vit për 7%, pas sa vitesh reduktojnë, apo zbresin shpenzimet tona në zbritin shpenzimet tona në 50%. 50%, a çfarë do lloj shume iniciale, fillestare. Dhe shumë të 0.93 në fuqinë y barazi 0.5. Dhe këtu, pa tjetër që kërkohet aplikimi i logaritmit. Logaritmi me bazë 0.93 nga 0.93 në fuqinë y barazi logaritmi me bazë 0.93 nga 0.5. Dhe shumë këtu y multiplikuar me logaritmi me bazë 0.93 nga 0.93, kjo është 1, apo y barazi logaritmi me bazë 0.93 nga 0.5. Dhe kjo rezulton në 0.93 nga 0.5. Me tjera fjallë, pas 9 vite e gjysë, nëse gjdo vit shpenzimet tona reduktohen, zvoglohen, apo zbritin për 7%, pas 9 vite e gjysë, shpenzimet tona bin për 50%.